Një 24 vjeçare u vra gjatë festimeve për dasmën e saj. Gjatë ceremonisë një nga tëftuarit qëlloi disa të shtëna me armë zjarri në shenjë gëzimi për martesën, por vrau nusën dhe plagosi dy tëftuar të tjerë. Nusja e quajtur Mahafsh, Legaei, nga Irani u godeti nga një plumë në kokë dhe humbi jetën me njerë duke alarmuar tëftuarit e tjerë të dasmës, e cila po zhvilloi në jug të qytetit të Shirazit. Ndërhyrja e shërbimeve të urgjencës ishte e kotë për të shpëtuar teren. Policia e përshkroi ngjarjen si aksident pasi njeriu që hapi zjarr, që tashmë është i paligjshëm në Iran, nuk kishte absolutisht asnjë qëllim të vriste, por duke pasur një komandim të dobët të armës, ai drejtoi pushkën drejt turmës së të ftuarve në vend të një zone të hapur dhe fishekët përfunduan te nusja dhe jo në ajër. Pas të shtënave, burri i cili është kushëri i dhëndrit, u arratis duke mbajtur armën, por më pas është ndaluar nga policia. Nusja ishte një punonjëse sociale dhe njihej për angazhimin e saj ndaj të varurve nga droga. Organet e saj, pas dëshirave të shprehura më parë nga e reja, janë dhuruar nga familja e saj.